në studio me zotin Anton Parushi, kryeredaktor i gazetës MAPO. Mirë se vini. Mirë se u gjej. Po i them që në fillim komplimentet për MAPO, për gazetën, si funksionon, për të shkuar pastaj më një herë tek aktualiteti politik. Në përgjithësi duhet të themi disa elemente të rëndësishëm që duhet të ketë parasysh gjithmonë gazetaria. Domethënë çasa në përgjithësi ndaj jo vetëm ndaj lajmeve ndaj aktualitetit, por çasa ndaj të vërtetës. U bë kohë që MAPO ka për qëllim domethënë që të shkojë drejt të vërtetës. E di pse e them këtë, sepse po ta shohësh në përgjithësi mënyrën se si dominojnë lajmet ose mënyrën se si dominojnë reagimet në media në shqiptare, ka një tendencë për shkuar tek arritja për të thënë zot gjithëve, për të krijuar një kakofoni. Ndërkohë që e vërteta është një ose si thua, dhe të tjera sa duhet të shkojmë gjithë. Domethënë, kjo duhet të jetë pak a shumë paradigma e medias, kjo është pak a shumë edhe paradigma e gazetarëve. Ai gjë anti shpikje ndihmon Palushi? Ai nuk ndihmon asgjë, domethënë në këtë aspekt, prandaj, por ndoshta mund ta diskutojmë më vonë ose ose edhe tani, por... Jo, edhe tani, sa e vështirë është bërë sot të thuash të vërtetën, të shkruash edhe të thuash, për ne që jemi media elektronike. Shumë e vështirë. Në mëndon, ka që vështirë, sa nuk mundaj me gjithë. Në si zduam të themi, është e vështirë të thuash. Jo vetëm për të thënë, por për të gërmuar, për shkuar të e vërteta. E di, në kam një mikështimin që mund tjetë në dorë gazetarit më të mira investigative në Shqipëri. Vërtet shumë e mirë. Punon për një rjet ndërkombëtar, ka bërë disa nga raportimet më të mira që ka, domethënë, në të paktën vitet e fundit dhe më tha një gjë që për mua është shumë e hidhur. Tha, po merrem me një investigim, por e kam të vështirë ta publikoj sepse duhet ta kopsisë në atë mënyrë sa ta bëj si dosje prokurorie. Domethënë, e kupton diferencën? Sepse kur s'ka prokurori, gazetari do bëjë dhe gazetari po, investigativ po, dhe prokurori. Po, për dallimi është ky. Ne nuk kemi për detyrë që të bëjmë punën e prokurorit. Ne kemi nuk kemi për detyrë që si thosh ta tregojmë dosjen në mënyrë të tillë që ajo quhet si thosh dosje e prokurorisë ose dosje. Ata duhet ta bëjnë autoritetet e tjera. Ne duhet të japim indicet, duhet të tërmë dhe shkojmë të vërteta, por ne jemi pushteti i katërt sepse jemi pjesë e monitorimit të pushteteve të tjera. Në rast se nuk bëhet puna mirë nga pushtetet e tjera, domethënë nga drejtësia, atëherë ne detyrohemi që të shkojmë drejt kësaj gjë që e bën shumë vështirë punën tonë. Domethënë, si mund të kërkosh një gazetari që të bëjë? Është rrezikshëm me Palushin sepse kemi parë që ditët e fundit janë intensifikuar sulmet ndaj kolegëve tam. Pam një kolegë që ishte dhunuar edhe fizikisht. Kemi parë edhe më herët, por kemi dhe rastin e Basir Çollakut, nuk e di nëse ke dieni, që persona shkojnë afër shtëpisë, fotografojnë, etj. Pikërisht për të intimiduar ato zëra të rrallë që kemi në këtë shkret të tjerë informacioni, që guxojnë, investigojnë dhe bëjnë media. Lajme që shumë pushtetarë nuk duan ti dëgjojnë. Dhe zgjidhjet e shumta që kësaj kohe në Shqipëri, domethënë, më duket se ka kaluar pak në heshtje fakti që 7 nga organizatat më të mëdha ndërkombëtare, lirisë mediave kanë zbarkuar në Tiranë. Domethënë, po të ishte në situatë tjetër para 10 vitesh, ky lajm si thua do kishte gumzhier media, domethënë. Por ka kaluar disi, ndoshta në heshtje ose në mënyrë sporadike i raportuar në mënyrë të përgjithshme. Se kanë divendosur ngjarje. Por alarmi që është ngritur pak nga disa organizata që për mua janë organizatat ikon të lirisë media, si Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve, artikull 19 dhe Reporterët pa kufi, ata kanë zbarkuar në Tiranë për treguar që situata e medias është alarmante, dhe sulmet ndaj gazetarëve, sulmet ndaj medias po bëhen gjithmonë më shumë të rrezikshme. Por, e them edhe një herë, për shkak të shumë zhvillimeve të tjera, më duket sikur është ana shkaluar si lajm, por duhet të ishte lajm i ditës ose lajm shumë i rëndësishëm për gjithë opinionin publik, por edhe për median shqiptar në veçanti. Duhet të them se është pak e habitshme. Domethënë, në momentin kur zbarkojnë këto organizata, domethënë zbarkojnë 7 organizata ndërkombëtare, domethënë një zhvillim që shqiptarët do kishte alarmuar këdo, dhe më njëherë pas këtij zhvillimi qeveria vardhon, si thua, përparon me iniciativat e saj, me paketën antishtypje, e cila nga ana tjetër është pashu shumë e kritikuar edhe nga ndërkombëtarët. Dhe sot kishte një kritik, kishte, si thua, një deklaratë 10 organizatave të media kundër këtyre projekte, në këtyre projekte. Unë e vetë, Palushi, sa reaguës jemi ne, komuniteti i gazetarëve? Sa të lirë jemi për të reaguar, për të solidarizuar? Nuk mund ta them me saksi sa të lirë jemi, domethënë, bëj gjithmonë vështirë. Konstatimi im kryesor është ai që ka gazetarë të cilët, si thuaç,
kanë zërin, janë bërë zëra transition të opozitarë, ose vetëm të opozitës politike, po të opozicionit përgjithësi, ka pranuar medias që janë krejtë kundër të kësaj. Dhe kjo është situatë është përballja e madhe kësaj kohe, do të thonë, gazetarë që duan, si thua, të kundërvijnë pushtetit, duan ta kritikojnë atë, duan të gërmojnë. Por pranuar më dhe interesat fuqishme mediatike, pastaj si thua, e vështirësojnë punën e tyre. A ju klimën politike si e lexon një krizë gjithë përfshirëse, politike, institucionale, jo vetëm? Ideja e krizës politike është, për ta shpjeguar nga pikpamja mesore, është krizë, dhe më thonë, duhet zgjidhur shpejt, sepse në momentin që nuk e zgjidh shpejt, ajo akumulon, dhe më thonë, gjithmonë më shumë dhe prek të gjitha fushat e tjera. Dhe më thonë, nëse ne dërgojmë dikë tek mjeku i themi, ai ka një krizë, ai do të bëjt pamundur që ta izoloj krizën ose ta mjekoj krizën. Ne e lëmë krizën në hapur edhe presim që ajo të mbyllet vetë dhe pasaj është si një plagë, si thua, për hapet edhe pjesë të tjera në organet tjera të trupit dhe du të kemi pasysh edhe që trupi gjithmonë është si një organ, si thua, trupi njerëzor, si shteti dhe të gjitha organet tani vjen e bin prej një virusi që është virusi që rrisë për bënën kontrol pushtetet dhe për të kontroluar sa më shumë institucionet e pavarur ose institucionet e tjera. Në lupën tuaj si e lexoni Palushi situatën ku ndodhemi sot? U zhvilluan zgjedhjet monopartiake në disa zona, në zona të tjera një parti që është konsideruar edhe nga OSBE-u dire paligjshme, por edhe vendimet e fundit të gjykatave thanë të njëjtën gjë, duke mos dhënë mandatin kandidatëve. Apo dhe akti i sotëm, ku në kundërshtim me vendimin e gjykatës, ku ndoshta mund të kishin apeluar, ashtu si që sugjeron dhe gjykata, kandidatja shkon zën vendin e saj si kryetare bashkiake. Opozita ndërkohë angazhuar për të depozituar gjithë materialet e parregullsive në procesin e votimit, ndërkohë që presidenti thot ka dekretuar një datë tjetër zgjedhjesh në 13 tetor. E gjithë situata na çon ku? Është një kaos i rrezikshëm. Në përgjithësi është një kaos i rrezikshëm, është edhe një kaos të cilin të tjerë personazhe shumë të rëndësishme kanë krahasuar me një çmenduri, domethënë totale, domethënë mënyra se si funksionojnë se si po funksionon shteti gjatë kësaj kohe. Unë dua të ndalem në kushtet ku jemi. Për mënyrën se si funksionon ky shteti, për mënyrën se si kemi mbritur te kjo pikë. Ne kemi mbritur te kjo pikë sepse unë mendoj nga pikpamja politike, nga pikpamja morale qeveria ka rënë. Domethënë kemi një qeveri si një kryeminist i cili nga pikpamja politike është rrëzuar. I vetmi problem është ai nuk është rrëzuar nga pikpamja juridike. Domethënë e kemi rrëzuar politikisht. Domethënë zgjedhjet e pritjes qeshorit, ndjesja e integrimit, skandalet e shumta, domethënë e kanë sjellë në këtë pikë. Moralisht, nuk besoj se ka një pak do të jenë zërat racionale se njerëzit që mendojnë se kjo qeveri duhet vazhdojë më ose ky kryeminist duhet vazhdojë më, por juridikisht jemi në këtë situatë. Dhe për shkak se jemi juridikisht në këtë situatë, domethënë nuk po gjej manën juridike për të sjellë largimin e kësaj qeverie së këtij kryeministi, po shohim gjëra nga më të rëndat. Domethënë ajo që ndodhi në Durrës sot është një nga gjërat, si thosh, nuk mund ta imagjinosh se si një gjykatë marr dy herë një vendim për të njëjtën çështje dhe vendimi i parë jetë vendimi i dytë jetë kategorik i kundërt me vendimin e parë. Domethënë, nga pikpamja juridike ne po shohim se si po shëmbet shteti juridik, sepse politikisht duhet të ishte zgjidhur kjo histori, domethënë duhet merrshin përgjithësi ose moralisht, por tani do shohim shumë më tepër habi ose nga këto situatë shmenduritë juridike që kemi parë në rastin e KCZ-s. Po shohim edhe rastin e gjykatës Durrësit ose do shohim edhe me gjykata të tjera, me kolegjet gjedhore e tjerë. Domethënë, nga kjo pikpamje jemi duke shkuar tek një moment i shumë vështirë juridik. Jo, ndonjëherë s'ka dhe fjalët e duhura për ta përshkruar çfarë ndodh. Nga ana tjetër janë bashkiakët që kanë apeluar në gjykatën kushtetuese gjithë procesin e 30 qershorit. Në anën tjetër, presidenti thot mund të caktojmë një datë tjetër, pastaj flasin për zgjedhje të tërëfishta parlamentare, lokale, në funksion të kësaj që thash. Në deklaratave politike, por që qytetarët kanë mbetur
Elena, duhet ta kemi parasysh. Nuk po pranon aktet, domethënë presidenti bën një akt, nuk i pranon ato aktet, domethënë nuk po pranon akt juridik. Pranon vetëm aktet që i pëlqen qeverisë ose që i pëlqen majorancës. Dhe në të kushtet domethënë jemi, si thosh, nuk kemi më institucione ku të presim. Kompetencat e kabinetit qeveritar, do të thonë vetëm në firmën e tij. Pra, në këtë kushte ne nuk kemi se si të besojmë që si thosh gjërat do bëhen më mirë, sepse ata nuk po pranojnë asnjë akt tjetër, e quajnë nul. Edhe sikur gjykata e Durrësit ose gjykatësia që mori vendimin e parë që nuk pranoi dhënien e mandatit, ishte një mënyrë për të shkuar në apel, për të arsyetuar, duhet gjetëshin një mënyrë, duhet zbatuar ose bllokuar procedura. Pse duhet shpikin, si thosh, momentet juridike për të bërë një gjë si ajo që ndodhi sot, domethënë, pse duhet ta bëjmë këtë gjë, domethënë, për treguar që mund të imponohemi në pushtetet e tjera. Kjo është rëndësishme në këtë moment, nuk është rëndësishme për treguar. E thash edhe me rastin e organizatave të ndokumentarit mediat. Në momentin që ata ikin, vazhdon bëjnë gjën e kundër. Ose me rastin e zgjedhjeve. Ankohen ndokumentarë se zgjedhjet në Shqipëri janë problematike, janë skandaloze e tjerë. Zgjedhjet i bëjnë prapë. Ankohen institucionet të rëndësishme ekonomike ndokumentare se PPP-t ose koncesionin po kthejnë një problem, një plagë të rëndësishme të dëmshme për Shqipërinë dhe ne vazhdojmë, qeveria vazhdon të bëjë të njëjtën gjë, domethënë. Miratimi i dy koncesioneve dhe parlamentit është prapë një ngjarje e shëmtuar. Në këtë mënyrë nuk është se kanë reflektim, vazhdon ajo, si thosh, inercia për të kapur pushtetin, për të qeverisur ose për bërë gjë që janë denoncuar publikisht ose nga ndërkombëtarët ose nga opozita ose nga media. Dhe qytetarët kanë gjetur rrugën më të lehtë që ikin nga Shqipëria. Aq sa përsëri referuar shifrave janë alarmante që Shqipëria pas ca vitesh mund gjendet shumë të kurrur. Edhe është kurrur në fakt këto vitet e fundit. Kjo është drama e madhe, kjo është një drama e madhe që do zhvillohet gjatë dekadave në vazhdim. Domethënë do shohim një Shqipëri e cila do të rritet, domethënë një Shqipëri që do psohet, një Shqipëri, sepse dua të bëj një tip krahasimi. Më përpara flitet për ekonominë në përgjithësi, për ekonominë e burimeve. Sot flitet vetëm për ekonominë e burimeve njerëzore. Ekonomia e dijes është ekonomia që mbizotëron sot në botë, dhe është ekonomia e burimeve njerëzore. Sot nuk ka kuptim që një shtet pushton një shtet tjetër për shkak se burimet njerëzore janë më të rëndësishme se burimet natyrore, por bën gjithmonë më të rëndësishme. Dhe në momentin që burimet njerëzore largohen në masë siç po ndodh në Shqipëri dhe thuhet që brenda një pak në 70 vite Shqipëria do ngel në kuadrin e 1 milion banorëve, atëherë ky do të jetë problem alarmant. Ambasadorja franceze kishte një fjalim para ca ditësh ku deklaroi se teksoj paka shumë që nuk e kuptoj se si mund të konsiderohet kryeministri i shqetësuar për këtë situatë ku njerëzit ikin dhe është sigurt kjo është një mobilitet social, njerëzit duan të ikin për të mirë. Sepse tek e fundit këtë qeverisësh, cilët janë burimet e tua, burimet njerëzore janë më të rëndësishme, nuk mund të trajtohet në këtë mënyrë. Kjo pastaj në plan më global është një problem shumë i thellë për Shqipërinë dhe unë e shoh si krizën më të madhe që do na do të dominojë Shqipërinë ose shqiptarët. Do ta vuajmë shumë më tepër ditët e ardhshme. Shumë më tepër, shumë më tepër. Sepse në kushtet e një globalizimi të tillë, në kushtet e një keqëqërisë të tillë do të bëhet një problem shumë i madh. Gjermana do vazhdojnë të marrin ata mjekët, infermierët, njerëzit që u duan nga Shqipëria, francezët ndoshta e tjerë dhe pastaj në Shqipëri pastaj do ngel vetëm pensionistët, invalidët dhe familjet në ndihmë ekonomike. Eksakt. Domethënë, por do katalizimi duke u rryer ndoshta edhe globalizmin dhe pastaj ky do jetë problemi më vonshëm për momentin kemi probleme të tjera siç është qeverisja e cila mund ta ndalonte disi këtë rrjedhje njerëzish. Kemi kërkuar ekspertizë të huaj të specializuar, thot lideri i opozitës Basha, kryesisht për koncesionet, sepse po shohim Palushi që ju e përmendët edhe pak më parë, koncesionet nuk kanë të ndalur, shpenzimet, keq menaxhimi i buxhetit të shtetit, raportet që bën media kontrolli i lartë i shtetit që mungojnë në arkën e shtetit, ndërkohë që rritje pensionesh nuk ka, rritje rrogash nuk ka, taksat rriten, çmimet rriten çdo ditë. Duhet marrë seriozisht këtë Basha, ekspertiza e huaj, specialist nga... Nuk e di ku do na shojë kjo histori, sepse koha ka treguar që janë dhënë koncesione, shteti ka dalë kundër tyre, pastaj kemi përfunduar nëpër arbitrat, kemi paguar shumë, sepse janë histori shumë të kopësitura ligjërisht. Domethënë dhe duhet kemi parasysh që se shteti ka bërë kontratat të kopësitura ose këto kompani kanë ndikuar që kontratat janë kopsitura në mënyrë të tillë është shumë vështirë që të zhbësh. Edhe pse ka pretendime Palushi që ka shumë kontrata që nuk janë të kopsitura. Koha ka treguar që ja kanë dalë që të arrozojnë shtetin shqiptar, domethënë
Po ta shohësh rastin e Beketit, ky është një nga rastet tipik që kushteti dështon një spektakolar dhe për një tekst politik dhe pastaj gjitha duhet të paguajmë ne. Unë dua të them një gjë. Në Shqipëri mungon gara. Do të thonë mungon gara politike, zgjedhjet, po mungon edhe gara në ekonomi. Sepse kjo që përvojnë ne, është ajo që përvojnë edhe shtetet tjera në Amerikë ose në Britani. Pasurimi i grusë njerëzish, për shkak se ky sistem i ndihmon që pasurohen një shumë të shpejtë se sa shumica dëgmuese e njerëzve. Por kjo nuk po ndonë Shqipëri, nuk po pasurohen sepse është në momenti ku ata kanë hyrë në garë. Ata po pasurohen sepse po i pasurohen kontratat fiktive, kontratat e favorshme. Një grusë njerëzish këtu nuk po pasurohen sepse po funksionon shumë sistemi dhe ata pyr defekti sistemit. Jo, është defekti i korrupsionit, i lidhjeve, i lidhjeve politike, i kontratave të këqija e tjerë. Kështu që duhet të ndajmë këtë moment. Nuk po pasurohen sepse kjo ndodh në Shqipëri dhe ka ndodhur edhe në botë, por pasurohen vetëm për shkak se është mënyra shqiptare e korrupsionit si po pasuron vetëm një grupi njerëzish dhe pjesa tjetër nuk po e ndjen këtë. Është pa imagjinueshme që të rritet ekonomia dhe të mos rritet konsumi. Është pa imagjinueshme që njerëzit të mos ndjejnë rritjen ekonomike. Është pa imagjinueshme që njerëzit vazhdojnë të ikin pavarësisht se ekonomia po rritet 4% ose 3.3%. Nëse rritet ekonomia, pa imagjinueshme mos rritet konsumi. Kështu që në këtë mënyrë po pasurohet një grup njerëzish dhe një pjesë tjetër pastaj thjesht po vazhdon për inerci duke. Falushi, reagimi qytetar si e keni lexuar, pak të nga shkurti deri më sot dhe ndalemi pak edhe tek bojkoti i qytetarëve më 30 qershor, rreth 85% thot opozita, ja 80% referuar shifrave që bëmë dje majoranca, po që akoma nuk janë certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe s'mund të flasin për përqindje të sakta apo jo. E pa precedent edhe kjo, kur s'ka ndodhur më parë? Nëse do të më pyesni gjithkohës online të nëse do të më pyesni si gazetar ose si një ekspert i informacionit, do të them një gjë. Bota është në një epokë të asaj që njihet si big data, informacione të shumta. Kaq shumë statistika, kaq shumë të dhëna, kaq shumë informacione për se si jesin gjëra, se si jesin ekonomia, se si jesin politika, se si jesin media, shoqëria e tjera. Këtu kemi pak informacion, dhe më thënë, në kuptimin ne gjykojmë nga jo që shohim, ose nga jo që mendojmë, dhe nuk është e bëjmë gabim, por është e turshë për shemë që të mos kemi informacion akoma për njënës për zgjedhjet. Informacion e besueshme, sa dole, për qindja, votat e pavleshme, e tje, po të besueshme, pra, Shqipëria është në një është kaotike nga këtë pikpamje, kështu që të gjykojmë ne për qytetarët është pak e vështirë, do të themi sa dole në shesh ose sa duan tek qeveria, nuk e duan. Statistikat, sondazhet, anketat janë ose në pikatore ose shumë të paragjykuara në Shqipëri. Kështu që ne gjykojmë si njerëz të lirë që kemi mendimin për disa gjëra, por do ishte mirë që kishim më shumë informacione. Dhe asë qeveri nuk e ka bërë gjatë sa kohë dhe ke qeveri gjithmonë më pak që të prodhoj informacionet, ne japë informacionet, dim informacionet, kemi dhëna, ne dim vetëm informacionet që na vinë nga Eurostat ose nga organizatat të nga Gallup. Informacionet janë bunkerizuar dhe për gazetarët. Po të pyesësh gazetarët ekonomisë, ata e kanë falen për informacionet, për gjenjet përgjithshme, dhe më thonë ta dim, ku është kjo parti me mbështetjen, ku është kjo qeveri, ku është kjo kryeministër, gjërat besueshme, dhe më thonë që ne ati besojmë. Kështu që ne kemi vrarë informacionin, kemi vrarë datat, dhënat. Edhe gjykojmë, unë personalisht, gjykoj se kjo situatë është shumë e vështirë për qeverinë, domethënë mos pjesëmarrja në zgjedhje ishte një goditje për qeverinë. Por ata kanë bërë pamundën që informacioni që kemi na e kanë dhënë vetë qytetarët Palushi. Ata na kanë dhënë drejtën të besojmë që edhe me aq sa na e ka thënë KQZ që prapë është informacion për muaj para gjykuar, kjo është një goditje për qeverinë, domethënë edhe për këtë majorancë. Por mund të jetë edhe më keq, mund të jetë shumë më keq. Domethënë mund të jetë gjithë klasën politike. Për qeverinë. Ajo zhele të të që shojë të bënë si referendum, pale shkuen si referendum në zhele, do dalish sepse unë them që dalish, nuk do dalish sepse unë them që nuk do dalish. Sigurisht, në krau në opozitës mund tjetë e drejta për besuar që shumë njerës nuk është e kanë dalë vetëm për shkak se opozita ka thënë, por opozita ka drejtë moralet, thotë që këta nuk dolen për qeverinë.
përveç që fakti që këto zgjedhje ishin të dyshimta, kishte presione, manipulime e tjerë. Por këtë pjesë ne e kemi zgjedhur si referendum, kemi shkuar si referendum dhe ky referendum deri tani ka folur për opozitën. Faktin nuk mendoj kështu. Nëse do të kishim informacione shumë më detajuara se në një vend normal, ne si një vend normal, atëherë do flisnim ndryshe. Këto e kemi kuptuar gjithë tashmë. Faktori ndërkombëtar, Palushi, në gjykimin tuaj, gjithë deklaratat e rëndësishme rikers së fundmi, por faktori ndërkombëtar si ka qenë në gjithë këtë? Me zi i presim deklaratat e ndërkombëtare, sepse nuk është se kemi fajt, në kushtet kur ne themi gjëra, opozita thot disa gjëra, qeveria thot gjëra këtë ndryshme, i presim pak a shumë si një arbitrim, themi që mos ndoshta këta do i vënë vullën njërit kra ose një kra tjetër, do të zgjidhen. Deklarata e zotit Rike ishte një deklarat, pak a shumë një deklarat nga ato që priten. Unë ndoqa, po ta shosh edhe fjalimin e tij, ka folur në një forum që nuk kishte lidhje shumë me Ballkanin ose me Ballkanin Perëndimor, por ishte një forum për Evropën Qendrore. Në mëngjes atë prap, pavarësisht se duhet të flisë për vende si Polonia, Hungaria ose Slovakia, që domos ndal shumë te Hungaria. Pyetja e parë ishte për Shqipërinë dhe më bëri përshtypje mënyra se si reagoi Rike kur tha që gjithmonë kam insistim për të mësuar gjëra nga Ballkani, domos kam një bas me stafin tim që do më pyesin gjithmonë për Ballkanin. Duhet ta nënvizoj këtë për të thënë që nuk është se ke tregon edhe ndoshta edhe një mungesë interesi që është theksuar edhe nga mediat gjermane që një mungesë interesi të Amerikës për rajonin. Nuk është më interesi i dikushëm për rajonin tonë dhe ai i thot pak të mënyrë sinqert na thot që ne nuk është se jemi shumë të interesuar, por ju insistoni të dini për ne, sigurisht janë kam rjetin e tyre diplomatik, kanë deklarat e tyre, por nuk është më i interesi i dikushëm i Amerikës për rajonin. Dhe ai tha pak a shumë me një moment sinqeriteti që vazhdim të pyesim për Ballkanin, kur ndërkohë do të flasë për gjëra të tjera shumë të rëndësishme, se në këtë mënyrë duket sikur Ballkani nuk është ose Ballkani Perëndimor më konkretisht nuk është më në fokusin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fokusin si dikur, por kam betur në duart e europian, ose janë faktor akoma më i rëndësishëm në shtase Amerikë. E zgjerje të reja tani momentet. në strukturat e institucionet? Nuk shot këtë ndryshuar gjë, pak në saj përket Shqipëris në zgjerje të reja europiane, vazhdojnë të në kontestimet e zakonshme në Franca, Gjermania dhe Holanda, ndoshta e Danimarka, po edhe në shtetet tjetër që nuk do dalin gjitha shtetet kundër, mund të ketë shtete tjera që mund të jenë kundër Shqipërisë, por këto janë të rëndësishme se janë nukli ose thelbi i Evropës. Kështu që nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë. Po sa i takon proceset integruese, po flisni apo Shqipëri. Ajo që na intereson ne, mënyra se si e shohin ata krizën, domethënë, ata po presin që të japin një vlerësim në tetor. Ai është vlerësimi i tyre, mund mendoj se në tetor ata do japin vlerësimet për krizën. Në momentin që ata do vendosin hapjen e negociatës, mendoj se kanë qëndrim tjetër për krizën. Në momentin që do bllokojnë se Shqipërinë dhe do japin rrugën Maqedonisë, kjo prapë është një interpretim për krizën. Domthonë kriza është lidhur me procesin e integrimit të Shqipërisë. Nuk ka dyshim për këtë. Duhet të lexojmë gjithë mesazhet që kanë ardhur nga Europa dhe nga mediat europiane. Është lidhur me këtë histori. Prandaj dhe presidenti insiston që data të jetë përpara. Është i lidhur. Është e mundur që vërtet negociata të hapen, atëherë ne do shohim që kriza mund marrë një rrjedh tjetër. Jam shumë i bindur për këtë. Kemi kohë deri në tetor, Palushi, që të zgjidhet kriza dhe të ndikojë pastaj tek negociatat? Nuk e di, nuk besoj. E kam vështirë të besoj që nuk kemi gjithë fakin e mirë, kemi filxhanin ta lexojmë. Në mënyrë se si artikulohen palët deri tani, nuk besoj se do ketë ndonjë zgjidhje ose ndonjë interesim i aktorit më të rëndësishëm gjerman, nën kryetari CDU, pas një deklarate dje, më duk një natyre që nuk ka në interes për të marrë. Kanë ndërhyrë, kanë kërkuar në negociata, kanë kërkuar dialog, janë ofruar, janë vetë ofruar edhe në mënyrë jo formale. Dhe janë refuzuar nga... Janë refuzuar. Në këtë mënyrë, për momentin, nuk shoh në një levizit fort, pak të në mundet, që në është në shtator të torë, për para hapjes negociatëve, por nga e që kuptoj unë, nga e që deklaroj dhe zoti Meta, zoti president, një ditë më para, ka një përpjekje për ta zgjidhur historinë e hapjes negociatëve me lobim, jo me
me fakte ose me reforma se me zgjidhjet e krizës, po me lobim. Këtë tha Zoti President, por nuk zgjidhet me lobim, sepse duhet t'i japësh fakte konkrete që duhet zgjidhësh krizën. Domethënë, në këtë moment nëse ne insistojmë ta zgjidhim krizën, kapim negociata duke i gjetur anën dikujt, nuk besoj se do jetë shumë e frikshme. Po do na duhet ta zgjidhim vetë atëherë. Se kemi dëgjuar edhe në deklaratën e liderit të opozitës Basha në protestën e fundit kombëtare të vjetër që tha do na duhet krizën ta zgjidhim vetë. Natyrisht do të kemi pranë miq të mirë ndërkombëtar, por krizën ta zgjidhim. Do ta zgjidhim vetë. Po si do zgjidhet kjo kriza? Kjo është një pyetje e madhe, është një pyetje nga ato 1 milion dollarë. Nuk i japin dot zgjidhje. Shqiptarët e kanë zgjidhur krizën në një mënyrë pyre, nuk marrin pjesë në votime, masivisht nuk marrin pjesë. Nuk besoj se kanë një pranim për të qeverisë, për të mënyrë qeverisë, sidomos pas skandaleve të shumta, pas historisë përgjimeve. E kanë rrëzuar moralisht një qeveri, ata nuk i jim, thash, nëse nuk zgjidhet juridikisht kjo krizë. Ka që vështirë të njëjtë institucioni dorëheqjes në Shqipëri, Palushin, ndërkohë që ka pak minuta që ka dhënë dorëheqjen kryeministri i Kosovës, Haradinaj, për shembull. Konstatim shumë interesant. Presidenti, kryeministri kosovar ka dhënë dorëheqje jo vetëm mirë, jo vetëm tani, por përdor atë institucionin e dorëheqjes sa herë se nevojshme për vendin e tij, për qeverisin, për të mos ndikuar tek ne. Por është shumë e vështirë, domethënë, sepse ne e kemi njohur institucionin e dorëheqjes si në politikën shqiptare, por kemi një kryeministër që nuk është se e ka njohur. Ka preferuar të ndrojë qeverinë, të rrëzojë gjithë qeverinë e tij. Për hap zëra pak a shumë media që të rëzoj prapë qeverin. Po, ka zëra për së rinjë? Më të rëzoj prapë për tretë qeverin e ti, praktikisht është qeverin e ti, është qeverin e vetë. Dhe vetë nuk të lërgohet, ose mund të përdo të justifikim. Nuk e di, dhe më thënë, imi në një ngërqë të vështirë që është një ngërqë i natyres ligjore për mua. Por ligjin e përdoraj që është më i fuqishëm. Dhe më i fuqishëm për momentin e është që ka kapë gjitha pushtetet. Ka shumë zëra nga kolegë analist që thonë Rama nuk largohet me metoda kaq të buta reaguese nga ana e qytetarëve. Deklarata të tilla si do ti shikon? Personalisht do të shija shumë protesta, do të shija reagim masiv, do të shija njerëz që dalin në rrugë sepse kriza për momentin po bëhet krizë e cila po ndikon te ekonomia, po ndikon te gjepat e qytetarëve. Kështu që do të shifja sa më shumë reagim. Por dhuna është papranueshme, e thonë ndërkombëtarët, e thonë gjithë, kështu që në këtë kushte nuk mund t'i vëmë faj as opozitës për shkak se nuk i ka konsumuar elementet që kishte në dispozicion, i ka konsumuar gjithë, ka dalë protesta, ka bërë protesta që kanë qenë masive, protesta që kanë pas elemente dhune, kanë pas gjitha denoncimet, ka bërë nisma të saj ligjore, ka bërë gjitha, kauza e saj ishte drejtë, kauza e saj vërdhën që ndrojtë, vërdhën të jetë kaosë duhet përkrau. Është mbështetur. Është mbështetur. Kështu që në këtë mënyrë, ne nuk dëgjojmë mënyrë për të shpikur. Duhet, ndoshta për ta mbyllur këtë histori, historia botërore nuk njeh shumë momente të bukura për demokracinë. Vetëm pak vitet e fundit demokracia ka filluar të lëvizojë në gjithë botën. E megjithatë është pak shumë e brishë shumë vende. Ne kemi kaluar historinë tonë si shqiptar në qëndime, në regjime, në autokracira, në pushtime, kështu që nëse marrim si të mirë qenë lirinë, liria është e vështirë, liria duhet punuar për të, duhet luftuar, ne e marrim sigurisht e mirë qenë është aty, nuk është aty, do të thonë, edhe sot e kësaj dite thuhet shumë vende janë demokratike, nuk janë demokratike, vetëm se bëjnë zgjedhje, por ka zgjedhur një metodë shumë nga betuesit botërorë për të bërë zgjedhje të manipuluara, me zgjedhje dyshimta, sot 70% e zgjedhjeve në botë janë zgjedhje shumë të dyshimta, jo të dyshimta, shumë të dyshimta. Pra bëhen zgjedhje demokratike, po janë 70% në këtë përmasa. Mund të jetë vetëm 5%, 10% e zgjedhjeve në botë që janë zgjedhje të mira. Kështu që nuk është se jemi duke folur për një gjë që për një trend që e kemi humbur. Jemi është një trend që në problematik kudo. Por që nuk po ecën, po në Shqipëri është shumë më nuk po ecën, ka vite që s'po ecën. Nuk përpara. Pra ne po them, domethënë s'ta marrim qenë kurtëm se kemi qenë periudha të harta dhe po kushkojmë në janë periudha të vështira dhe duhet luftuar për këtë periudhë, duhet protestuar, duhet përkrahur opozitat, duhet bërë disa gjëra. Unë
duhet të them që nuk ka qenë, por para ca viteve u integruam në NATO, u hapën negociata, u realizuan një stil i ri, stili më i ri. Kishte disa arritje për cilat qytetari ndjente një lloj krenarie, por qoftë edhe përmirësimi ekonomik me rritje pensionesh, pagash her pas here, nuk kemi vënë re asgjë nga këto. Si parashikohet koriku dhe gushti, fund koriku dhe gushti, se po e diskutonim edhe për para se të futeshim në transmetim? Po ta shosh, ka një tendencë të majorancës, qeverisës, të kryeministit, duhet të një strategji për të thënë që tani kriza politike nuk është më në ato përmasa që ishte për para zgjedhjeve të Vardoni. Dhe nuk kam nevojë për pushime. Do pushojmë gjithë, por nga një anë do shohim edhe Shqipërinë tjetër, domethënë të Shqipërinë që na ka nuk po shihni dot nga që kjo kriza politike, domethënë na ka mbajtur fshehur një Shqipëri që është shumë e bukur, shumë e mirë, që ku gjërat janë shumë mirë. Në fakt, tani tutje do shohim Shqipërinë e keqe, sepse po të shohësh gjithë raportimet e këtyre ditëve të fundit kur politika është pak më e mënjanuar, tregon një Shqipëri disfunksionale, Shqipëri me shumë probleme. E nuk e kam fjalën vetëm për problemet ekonomike, e kam fjalën për disa shifra të dhëna që dalin nga ndërkombëtarët që na tregojnë një Shqipëri vërtet për të ardhur keq. Thuhet që Eurostat thotë që Shqipëria është vendi me hendekun më të madh të pasurisë, domethënë me pasurë më të varfër. Një tjetër dhënë tregon se 800.000 shqiptar nuk mund bëjnë pushime fare. Një tjetër thotë që 250.000 shqiptar delegohen brenda një viti ose brenda pak një periudhe shkurtër kohore. Janë disa dhëna që e bëjnë situatën depresionuese, pastaj janë krime që konsumohen, brenda një dite konsumohen ka shumë krime që i prisa vërtet është për të vendur në kokë, sot në durës kemi pas një kemi të mëshëm, pas një prapë në durës një kemi të mëshëm. Dëshojmë gjaj tjilë, vdekje, aksidente, dëshojmë rase gjukata shë vendime, këpë do të në nëzirat të panoramën e Shqipërisë që nuk është se duham të ashojmë, por do dalë aty para nesh dhe ne kujtojmë se është një Shqipëri tjetër që na e mban ose të izoluar ose fshehur politika. Dhe politika vërtet është depresive vet në mënyrë se si komunikon në tjerë, por kjo është Shqipëria dhe ne do e shohim këtë Shqipëri tani e tutje, domethënë për një muaj do ketë kaq shumë lajme nga këto gjëra të zeza sa do themi, më mirë shoj pak politikë se ndoshta edhe ata janë pak më është pak më mirë, pak më rrosë situata sesa me këto gjëra që shohim. Brenda një ditë mund të konsumosh kaq informacion sa Dhe në fakt, krimi është aty çdo ditë, vetëm merë vëmendjen politika, që nuk... Edhe fenomeni tjetër që është shumë shqetësues, Palushi, është fakti që policia ka filluar fshe krimet. Vitet e fundit, kemi parë që me dhjetra krime janë fshehur nga vetë policia. Për gjithë, tani, ka një tendencë, në momentin që ti qeveris keq, në momentin që i ka që pranishin media, u ka thënë shqiptarëve që unë jam kryeministë që vendos për gjitha gjërat, sepse do dalësh 5-6 herë, do dalësh për arsimin, do dalësh për shëndetësinë, për gjykatat, për gjitha gjërat, njerëzit mendojnë se ky njeri është përgjithësisht për gjitha gjërat. Dhe tani do marrësh edhe përgjithësinë. Dhe tani tutje njerëzit tek çdo krim shohin fytyrën e qeverisë, nuk shohin fytyrën e Tiranës. Është e kam bërë një shkrim para disa kohësh, do them. Tani është koha kur fajin e ka Tirana për gjitha gjërat. Momenti që vdes një vajzë atje te kanionet e Holtës, për shkak se nuk ka asnjë tabelë, nuk ka asnjë orientim, edhe pse është një atraksion turistik për njerëzit, njerëzit do thonë që fajësi qeverisë për shkak se kjo qeveri nuk ka bërë këtë për të mbrojtur jetën, jeta jonë është e lirë, shumë e lirë. Në rast se shpërthen një gjë në bllok, një bombë gazi, njerëzit do thonë se nuk kontrollojnë bombulat e gazit, ku janë autoritetet. Prandaj them që tani del në pas Shqipëria disfunksionale, nuk është se do dal gjatë kohës që ne merrni me politikë. Për gjitha rastet do vi fajsohet qeveria. Në rast se del historia e prodhonimit një vajze në një shkollë, në mjetet e një shkollë, ne do prap qeveria do jetë në fajn, ose policisë që kanë mbuluar këtë ngjarje, ose prap kemi dyshime që kanë mbuluar. Në këtë kuptim, ne gjithmonë më shumë do të shohim fytyrën e qeverisë të Tiranës tek këto krime ose tek këto gjëra, tek gjitha rastet. Rasti i Durrësit ose që na tregoj se sepse gjykatat janë komplet në varësi qeverisë, erdhi për shkak se e gjykatës si shkoi një urdhër, një kërkesë me firmën e Tiranës, domethënë momentin që është firma e Tiranës ndryshon atmosferë. Kështu që ne do shohim gjithmonë më shumë qeverinë në këtë, nuk do themi ne ju e kemi në fajin se jemi pak kokrisë, esim shpejt me makinë ose sepse në çdo rast kemi përdit aksidente në rrugë, kjo qeveri ka premtuar që ulja aksidentet do ishte një prioritet kryesor i saj. Në rast se rrugët janë pasigurta, atëherë kjo qeveri që
ankohet që që vijem e pashme, bënd të rrugë, po i laqë rrugët rrugë, ose në këtë fjali, që nuk ka bërë rrugë me standarte, dhe në të nëse është e sigur që në rrugë me standarte, bënd më pak aksidente, ose rrugë me më shumë përsi. Sigurisht, po ne, prap, dhe më thënë, ne tani të zbulim Shqipërinë, sepse nëse ti do shkosh në jug, ose në veri, nuk ka rënsi të shkosh që Shqipëria që nga ajo Shqipërinë. Unë që s'ke pas më shqipërinë. Jemi qliruar nga pranga dhe komendit dhe, politik, atëherë do fillojmë. Për jetën reale, se shpesh herë fokusohemi ta gjejmë përditshmërinë e ekranin e televizorit dhe neglizhojmë atë që shohim me sytë. Eksakt, dhe tani do shohim ku janë këto investime. Qeveria thotë, në fund vitit un kam futur 300 milionë euro investime. Ku janë? Ku shifen? Ku janë rrugët? Ku janë ushqetet? Ku janë plazhet? Ku janë? Ne do shohim Shqipërinë tonë. E shohim. Tani një që dhe mësia për... Që neve na mundësonë... Da jetë mësia të shumë Shqipërinë. Edhe dhe dalim sa e gjitha. Ajo pretendon që tani po e lërë Shqiptarët nga tregojnë Shqipërinë anormale, por në dhe shojnë Shqipërinë që për mua është anormale dhe qilën dhe fajnë së më gjithë mëna më shumë qeverë. E që urojmë të ndryshoj. Shpresoj. E në tonë Palushit, falenderoj shumë për bisedën. Falenderoj dhe ju. Falenderoj sukseser. Falenderoj. Ju falenderoj dhe ju, zonja dhe zotrin, për vë moment.